Mirë, mirë, rikthyer pa humbur kohë, do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen ton Keti Banushi, ishte sot në fakt për të mbajtur seanca e radhës për dosjen Babale ndaj deputetit Ervin Saljani. Por çfarë ka ndodhur gjatë ditës së sot me shpesh janë shtyrë seancat në apel për këtë pra për dosjen Babale, por cilat kanë qenë arsyet që sot ka pasur një tjetër shtyrje. Përshëndetje Keti Banushi. Përshëndetje Ertil, është bërë e pamundur për të u zhvilluar kjo seancë në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm të Tiranës, ndërkohë që janë në pritje shumë procese të tjera dhe numri i dosjeve ka shkaluar mbi 40.000, ndërkohë që seanca për ish deputetin Ervin Saljani është shtyrë pothuajse mbi 10 herë dhe kjo arsyet kanë qenë vetë deputeti, avokatët e tij dhe në këtë rast ishte i personi tjetër i cili i u dënua nga gjykata e shkallës së parë, gazetari Edmirol Dasha, avokati i tij më saktë që ishte kishte paraqitur një raport mjekësor dhe kërkonte shtyrjen e procesit gjyqësor. Pra është një taktikë që po ndiqet nga avokatët e zotit Saljani, por dhe avokatët e të pandehurve të tjerë, megjithëse kanë qenë ata që kanë ankimuar vendimin që është dhënë nga gjykata e shkallës së parë, me sa duket vendimi i gjykatës së apelit, i cili do të jetë i formës së prerë, po i trëm dhe po i zvarrit procesin. Pra si ndroi avokatët një seancë më parë, avokatët në këtë seancë të zotit Saljani paraqitën të tjetër kërkesë dhe ata që kërkonin kohë për të njohur me materialet e dosjes, pasi nuk e kishin pasur të mjaftueshme, por nuk ishte kjo arsyeja e shtyrjes, ishte arsyeja mungesa e avokatit të Edmirol Dashit, i cili kishte paraqitur raport mjekësor. Në këto kushte ishte gjykata ajo që vendosi që seanca të zhvillohet në 27 orë dhe për të marrë masat që mos të dështoj më kjo seancë, ka vendosur si Ervin Saljanit, ashtu dhe Edmirol Dashit, avokat kryesisht, që në rast nuk do t'jen avokatët mbrojtës, të meret masa dhe të bëhet procesi me avokat kryesisht, të cilët e kanë studiuar ndërkohë dosjen dhe do t'jen të pranishëm në seancën të paktën në 27 orë, ndoshta mund t'jetë seanca që mund të zhvillohet megjithëse avokatët, megjithëse gjykata mori këtë vendim, pra duke zvendësuar avokatët me avokat kryesisht, në rast se ata do të mungojnë në seancën e radhës. Pra është një proces i cili po shtyhet pafund dhe kjo për shkak të taktikave që po ndjek zoti Saljani, duke në një rast duke paraqitur raporte mjekësore, në rastin e tjera duke ndruar avokatët dhe në rastin konkret duke kërkuar shtyrjen nga avokati tjetër, pra është një bashkëpunim mes avokatëve për të dështuar ky proces gjyqësor. Ndërkohë në seancën e radhës, e cila është lënë në muajin shtator, për shkak se tashmë jemi drejt fundit të muajit dhe në gusht kemi edhe le të themi pushimet veronë, se zgaboj edhe tek këto seancat, pra do të jetë le të themi do të mbahet, pasi është vendosur që edhe në rast se nuk paraqiten avokatët në shtator do të jepet e temi vendimi final i gjykatës së apelit, duke u nisur nga fakti se është vendosur që në atë seancë të jetë një avokat kryesisht. Kjo ishte masa e kërkuar në fakt që në fillim nga avokati Gëron Gjaf, ose ai ka kërkuar, ai ka gjithmonë e ka ngritur si shqetësim që duhet të vendosë gjykata duhet marrë masa dhe duket që çdo gjë është e qëllimshme sipas tij, pasi fakti që vetë Ervin Saljani nuk paraqitet dhe nuk paraqiten dhe deputetët e tjerë që mbështetës së tij, që cilët kanë ardhur në seancat e para, duket që kjo është organizuar dhe ai ka kërkuar gjithmonë vendosin e avokatëve kryesisht në mënyrë që këto procese të zhvillohen, pra gjykatat mos shty më proceset gjyqësore. Në fakt, gjykata caktoi datën fillimisht, datën 30 korrik për të zhvilluar seancën, por ishin avokatët e zotit Saljani që nuk e pranuan këtë datë, dhe në këto kushte për shkak të pushimeve verore që dhe gjykatat mbyllen, u caktua data 20 shtator. Them që kjo seancë duhet të zhvillohet për sa kohë që edhe në rast se do të mungojnë avokatët e caktuar nga vetë zoti Saljani dhe Edmirol Dashi, do të jenë avokatët kryesisht, të cilët duhet jenë të pranishëm në proces dhe procesi duhet të zhvillohet. Është një seancë, pra nuk kemi, jemi në fazën që nuk është hapur akoma seanca gjyqësore. Pra nuk janë paraqitur parashtrimet si të Saljanit dhe të prokurorisë në lidhje me këtë seancë. Pra kanë dështuar të gjitha seancat pothuajse, megjithëse edhe kur ka qenë zoti Saljani ka qenë një tjetër arsye
nuk kanë qenë avokatët ose kanë qenë arsye të ndryshme. Them që deri tani i kanë përfunduar gjitha shkaqet për të shtyer procesi, për sa kohë janë caktuar avokatët kryesisht. Ndërkohë, në seancën e shtatorit do të jetë, le të themi, seanca e fundit dhe finale. Do të jetë seanca e parë në RTL pasi nuk po hapet si shqyrtim gjyqësor. Pra janë thjesht është vetëm zoti Sal. E kuptoj. Pra janë procedura për të zgjatur ndoshta edhe për kalua fatet apo si funksionon ligjërisht. Prandaj po e bëj për. Kemi një vendim të dhënë nga gjykata e shkallës parë ku zoti Saljani është dënuar me 1 vit burg. Ka qenë zoti Saljani që është drejtuar gjykatës së apelit, që ka ankimuar këtë vendim dhe është e çuditshme fakti që megjithëse ka kërkuar apelimin e këtij vendimi, zoti Saljani është ai që po i dështon të gjitha seancat. Pra, duket tashmë, duket që është e qëllimshme, pasi nuk ka mundësi që për gjithë sa herë që është seanca në gjykatën e apelit ose njëri nga avokatët do të smuret ose avokati tjetër. Pra, çdo gjë duket që bëhet qëllimisht për të zbarritur këtë proces. Pra, në mendimin, në gjykimin tim, zoti Saljani i trembet i vendimit të formës së prerë që ndoshta nëse do të ngelet në fuqi, mund të rrezikoj burgun ose dhe nëse nuk ngelet në fuqi, ndoshta ndonjë dënim më i lehtë, ndoshta i atij mund t'i heq dhe mandatin. Gjithsesi mbetet për të parë, pra qëndrimi që do të mbajë gjykata e apelit, por këto fakti që ata paraqiten me raporte mjekësore do të thotë që shtyrja që kërkohet është e lishme. Pra, deri në këtë moment i kanë shfrytëzuar të gjitha mënyrat e lishme për të dështuar një proces gjyqësor, për të shtyrë një proces gjyqësor, po deri në këtë moment nuk kemi parë nga gjykata përveç se faktit që ka caktuar avokat kryesisht, gjykata e apelit edhe gjykata kjo gjykatë po tregohet shumë e butë në rastin konkret, duke shtyrë pafundësisht proceset gjyqësore ashtu siç po kërkojnë dhe avokatët. Ndërkohë, Kendi, duke qënë se e përmëndët dhe ju, sepse jemi drejt muajt gusht, spaku dhe GKK-ja, besoj, do të punojnë edhe gjatë muajt gusht, ndërsa gjukatët dhe prokurorit e tjera marin lejen dhe kemi letimi shtyrën seancave që të rifilojnë në shtator, apo? Jo, në fakt të gjitha gjukatat muajt gusht e kanë muaj pushimi, ndërkohë që sa i takon prokurorisë posaçme, të paktën disa prokurorë do të qëndrojnë, por jo se do të ketë seanca gjyqësore. Do të zhvillohen ndoshta hetime, por jo seanca gjyqësore, do të zhvillohen në përgjykata vetëm masat e sigurisë. Pra muaj i gusht parimisht është një muaj pushimi, të paktën për proceset gjyqësore dhe është muaj shtator ai kur rifillojnë në të gjitha gjykatat e vendit. Sa i takon prokurorisë posaçme, të paktën ajo edhe në vitet e tjera nuk është se ka pushuar, në mund të themi, kanë qenë të copëzuara pushimet që kanë bërë prokurorët, kjo në sajtë të dosjeve që kanë dhe hetimeve që në disa raste i kanë përfunduar edhe gjatë muajit gusht. Pra, po parimisht, janë të pushim të gjitha gjukata dhe prokurorit e vëndit. Ndërkohë, ka pasur sot në spak një tjetër seancë, janë mbyllur hetimet për Ezem Breçanin dhe personat e tjerë të cilët kanë qënë nën arrest edhe më herët. Po, Erzim Breçani në të moment të ndodhet në ambjetet e prokurisë të posaçme, i shoqëruar nga forcat e policisë pasi gjykata e apelit një javë më parë i ka ndryshuar masën e sigurisë, pra nga arrest në burg ai është arrest shtëpie dhe një javë pasi ka ndryshuar kjo masë ai është paraqitur pasi shtirë nga prokurori çështjes për t'u komunikuar akuza. Pasi hetimet për këtë dosje kanë përfunduar. Bëhet fjalë për një dosje ku Erzim Breçani akuzohet për pastrim parash dhe për krahje të autorit në të krimit, ndërkohë që masat, akuzat po i komunikojnë dhe personave të tjerë të arrestuar, që ndodhen të arrestuar, pasi gjatë operacionit u ekzekutuan vetëm 6 masa, 5 të tjera nuk ekzekutuan nga 11 masa që nxori prokuroria posaçme. Janë personat të tjerë që janë në kërkim dhe në këto momente që flasin janë duke u komunikuar akuzat edhe personave të tjerë të arrestuar si Buja Rajetit, Besmir Murati dhe Djan Gjonit, pra janë disa nga personat cilët ndodhen të arrestuar në masa në arrest në burg dhe prokuroria posaçme me sa duket ka përfunduar dhe çështjen do ta dërgoj për gjykim në seancë paraprake. Në qartë. Kendi Banushi, unë të falenderoj për gjitha këto detaje dhe informacione që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë, nëse do të ketë zhvillime të minutave të fundit, më njëherë do të lidhemi me ju. Faleminderit, Kendi.